Me gjakun jam shqiptare, me shtetësi jam indiane, me besim unë janë një murgesh katolike. Si pas profesionit tim, unë i përkas botës, për nga zemra ime, unë i përkas plotësisht, zemrës e Jezusit. Janë këto fjalët e thona nga Nën Tereza, që jetën e saj ja përkushtoi të varfërve. Sot është dita e shenjtërimit të saj, një ditë që përkujton Gonxhe Bojaxhiun, që më pas u thirr Nën Tereza, nëna e të varfërve. Agnese Gonxhe Bojaxhi, që më vonë ndryshoi emrin në Nën Tereza, lindi më 1910 nga prindër shqiptar dhe mori mësimet e para në një shkollë në qytetin e Shkupit. Në moshën 18 vjeçare ajo u dorëzua murgesh. Në Indi në vitin 1950 themeloi urdhërin e murgeshave, të quajtur misionarët e bamirësisë, dhe aty nisi dhe rrugëtimi i saj për të njohur më pas si nëna e të gjithëve, duke ia dedikuar jetën të varfërve. Sot urdhri Nën Tereza numëron rreth 5000 misionarë në pothuajse 100 vite të botës, dhe puna e saj është e njohur e vlerësuar, duke marrë çmime si ai i paqes Papa Gjon 13 në vitin 1971, çmimi Nehru për promovimin e paqes, dhe në vitin 1972, çmimin për mirëkuptimin ndërkombëtar. Personalitetet e larta nga e gjithë bota e kanë vizituar atë, nga ish presidenti amerikan Reagan e princesha Walesi Diana, apo dhe ish kryeministri Indis, Indira Gandhi, që pas takimit me të, u shpresë të takosh Nën Terezën, do të thotë të përjetosh ndjenjën e inferioritetit dhe atë të pushtetit të madh të mirësisë dhe të fuqisë së dashurisë. Rrugëtimi humaniste shqiptare nuk ndaloi deri kur u nda nga jeta më 5 shtator 1997 në Kalkuta, dhe për vjetori vdekjes së saj është caktuar si dita ndërkombëtare e bamirësisë nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara. Shenjtërimi i Nën Terezës u krye në një ceremoninë në sheshin Shëmpjetër në Vatikan, ku Papa Francesku pas vdekjes njohu dy mrekullitë e saj, të shërimit të të sëmurëve.